Ne Hatkulla që njihet me Nofkën Gjenerali dhe që në vitin 1997 drejtonte një prej bandave më fatkeqe të Tiranës ka ndëruar jetë në moshën 67 vjeçare, që prej momentit kur doli nga burgu, në korrik të vitit të kaluar, Kulla ishte shfaqur shumë pak në publik, sepse vuante nga disa sëmundje. Ai ka shlyer në burgun e Fushkrujës dënimin 20 vjeçar për vrasjen e Halim Gjuzit në vitin 1998 në Golem, të shoferit të ish ministrit të brendshëm Halit Shamata. Banda e Nehat Kullës u krijua gjatë razirave të vitit 1997 në Shqipëri. Ai së bashku me familjare, miq të tij mbajtën të paprekur repartin e Gjenjos, ndër të vetmit të padëmtuar gjatë sulmeve. Kulla së bashku me të ashtuquajturit ushtar të tij e mbajtën repartin nën kontroll për disa kohë, duke i vënë vetes edhe Nofkën Gjenerali, emër të cilin ia pagëzuan të gjithë banorët e zonës, për të cilët ai ishte njeriu më me influencë. Madje gjatë vitit 1997, kur shteti kishte humbur kuptimin e vet, ai arrin të krijojë një komisariat të mirëfillt policie me aktivitet në zonën e kinostudios dhe Tufinës në Tiranë. Banda e tij akuzohet se ka kryer shumë vrasje dhe krime të tjera të frikshme përgjatë viteve 1997-1998. Nehat Kulla, ish i fortë i Tiranës, do të vetëquhej Gjenerali pasi kishte grabitur një kamioncin ushtarake tip Chevrolet me targa ushtrie dhe sinjale policie dhe mbante veshur uniformë ushtarake. Të paktën në atë kohë, i vetmi mjet i tillë që ndodhej në Shqipëri i përkiste Kullës, i cili madje ka pozuar për mediat me uniformë dhe kalashnikov në dorë. Ai shoqëroi gjithmonë nga një eskorte armatosur me automatik dhe vet asnjëherë nuk e lëshonte automatikun nga dora.